Përshëndetje zonja dhe zotëri, jemi drejt për drejt në studion e infomagazinës. Tashmë gjatë gjithë ditës kemi transmetuar në mënyrë maratonike zhvillimet në kuvendin e Kosovës. Ashtu, sigur se kemi transmetuar në programin special, ashtu edhe infomagazinë do jetë fokusuar kryekëput mbi zhvillimet që kanë qenë në kuvendin e Kosovës e që po vazhdojnë edhe më tutje. Ashtu si herë e tjera, edhe kësaj radhe ka patur hedhje të gazit lotësjellës nga ana e deputetëve të subjekteve politike e opozitare. Në 3 raunde të ndryshme, 4 bombola gazi janë hedhur, kësaj kryesia e kuvendit të Republikës së Kosovës është detyruar realisht të ndërmarrë masa ndaj deputetëve opozitar. Deputetët opozitar janë përjashtuar si rrjedhoi e hedhjes së gazit lotësjellës. Në disa çaste ose në disa raunde ka patur ndërprerje të punimeve. Një pjesë më dramatike është regjistruar kur deputetët e subjekte politike opozitare janë nxjerrë jashtë sallës së kuvendit. Ata kanë rezistuar dhe kësaj janë parë edhe situata pak më të rënda në regjistrimin e kamerave që kanë qenë gjatë gjithë kohës. Megjithatë, kuvendi i Kosovës ka vazhduar punimet pa prezencën e opozitës, ka qenë vetëm Ilir Deda, deputeti i lëvizjes vetvendosja, i cili ka qëndruar atje, por që ka zhvilluar një fjalim kryesisht që i është adresuar me kritika qeverisë, por edhe opozitës. Ajo çfarë ka rënë sy gjatë ditës sotme ka qenë deklarata e ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, zotit Greg Dalloway, i cili asnjëherë më parë është faqur shumë kritik në adresë të 3 liderëve të subjekteve politike opozitare, zotit Visari Meri, zotit Ramush Haradinaj dhe zotit Fatme Limaj, mu për hedhjen e gazit lotësjellës, skenat të cilat i ka quajtur krejtësisht të dëmshme për Kosovën dhe krejtësisht ndryshe nga protesta e 2 dite më parë. Në infomagazin në kohë reale sot do jemi me intervista kryesisht jashta studios me aktor të rëndësishëm. Vendimi i fundit është i zotit Ramush Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, i cili ka dhënë dorëheqje të parevokueshme nga mandati i deputetit të kuvendit të Kosovës. Duke u nisur nga kjo, infomagazina do dërgohet, po e quaj kështu, ose do shkoj në selinë e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës me zotin Ramush Haradinaj të zhvilloj një intervistë pse ndodhi një gjë e tillë, pse u ndërmor një hap kaq radikal i kreut të AK-s Ramush Haradinaj. Në selinë e AK-s është kolegu im gazetari Kosov Gjoci, i cili do zhvilloj një intervistë me kreun e AK-s Ramush Haradinaj. Përshëndetje Kosovë, linja për juve. Përshëndetje Kushtim, faleminderit, siç edhe paralajmëruat edhe jo, unë ndodhem tani në selinë e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, më falni, dhe do të zhvillojmë një intervistë me kryetarin e kësaj partie, zotni Ramush Haradinaj. Zoti Haradinaj, mirë se erdhe dhe faleminderit që gjetet kohë. Kisha dashur ta filloj këtë intervistë me vendimin tuaj të fundit që epni dorëheqje nga mandati i deputetit në mënyrë të parevokueshme. Pse? A ka qenë komplet këto zhvillime apo ka diçka përtej saj? Ka disa muaj që në Parlamentin e Kosovës kam bërë përpjekje dhe kemi bërë përpjekje me e sjell ose me eftuën vetdijen e të gjithëve që s'bën me insistu në zbatim marrëveshjeve të dëmshme. I kem kundërshtuar këto. Edhe për fat edhe gjykata kushtetuese gjeti që njëra marrëveshje pra është në secilin të vetin kundërshtim me kushtetutën e vendit. Mos reflektimi në këtë gjendje edhe insistimi me vazhdu me seanca dhe me ta quaj ashtu me një normalitet që nuk ekziston më. Edhe skenat që kam pas sot më ka detyruar me marrë këtë vendim, është krejt që është personal, po them edhe herë. Unë edhe Aleanca do të vazhdojmë fuqishëm me përkrah kundërshtimin opozitar, qytetar, tani si qytetar, si jam deputet. Do t'i bashkohemi qytetarëve në shesh në Prishtinë edhe në kundërshtim të mateve. Zoti Haradinaj, mendoni se do të sjell diçka dorëheqja juaj nga mandati i deputetit? Është një vendim i imi, do të thotë është një akt i imi, nuk di çka ka me sjell, po tani detyrat e mia i kryj si qytetar, jo mos si deputet. Unë kam qëndruar aty afër në hall sot kur e kam pa lëndimin e Albulena Haxhiut. Të gjitha ato skena, të gjitha ato situata vërtet detyrojnë me mendu se është parlament ai vend. Ai mund me qenë gjithçka tjetër, po jo parlament, me gjitha ata policë, me gjitha ato skena.
Pra një humbje kontrollit totale e pushtetit. Pushteti vërtet e ka humbë kontrollin edhe çdo gjë mund t'i themi, po nuk është parlament. Zoti Haradinaj, a do të sugjeroni që një akt të tillë ta ndërmarrin edhe deputetët tjerë të AKS, po them edhe të opozitës? Jo, unë ju kërkoj falje gjithë deputetëve që s'kam pas kohë as me diskutuar në grup parlamentar të aleancës, as në kryeshi, edhe nuk e di si do të jetë çështja e kolegëve tjerë. Kjo është një vendim i imi, unë kam dhënë vendime të këtilla të kësaj natyre, se jam i vetë i zgjedhur, i zgjedhur, unë e kam konstatuar se s'muj me përfaqësu matutje zërin qytetar në një parlament ku ndodhin gjithë ato që kanë ndodhur sot, edhe kur e shef se si është situata edhe trajtimi i deputetëve. Pra, imagjinoni, unë betëm deputet, ta zonë ashtu formal i parlamentit, e cili mban shansë pa opozitën. Ku ka në botë parlament që mban shansë pa opozitë? Do na ka ndodhur diku në botë që ka parlament vetëm të opozitës. Pra, sot kjo i ka ndodhur Kosovës, përjashtimi, gjithë ato skena, nuk shofshi muj me ndihmue për mirë parlamentarizmin apo demokracinë, ndërsa për mu parlamenti legjitim vërtet ka qenë 17 shkurti, quorumi qytetar, popullor, sovrani ka fol, sovrani ka shkarku këtë qeveri edhe i obligon gjithë në zbatim. A ka mbet hapësirë që të gjendet një zgjidhje, zoti Haradinaj? Domthon sot kemi pas ftesë për dialog prap nga zoti Thaçi. Domthon a ka mbet në hapësirë për mundësi zgjidhje nga kjo krizë që ka kapluar? Po dim cili Thaçi me i besu, me u interesu, unë pash ato prononcime të tij pas proteste, vërtet ishte diçka e liga, jo sjellje e tij. Me u sjell aq keq me gjithë ata qytetar, me ato shprehje, vërtet ishin diçka jo e drejtë, jo e duhur. Po edhe sot mendojmë se ato prononcimet e tij nuk janë nivel të përgjegjësive që kemi në vend. Ne nashe dëshirojmë me ndihmu gjendje në vend, duhet me pranu sfidën e zgjedhjeve. Pra zoti Thaçi, zoti Mustafa duhet ta pranojnë sfidën e zgjedhjeve, e jo me vazhdu me nguç ndjenjat e qytetarëve, të popullit, me testu durimin qytetar, është një gabim për anës tij. Megjithatë, ai tha sot se deklarata e tij nuk ka qenë drejtuar për qytetarë dhe protestuesit, po konkretisht për 3 liderët e opozitar. Domthon si komentoni këto deklarata? Ai tash atë detyrë ka me mujt dishim me la ashim me ksena thojmë. Ai po provon me bë këtë, po nuk shkojnë të punë kështu. Është ulta jo, domthon kanë kalu 2 ditë 3 dhe të gjitha ato përjetime që i kanë pas njerëz pas deklaratës tij, ato nuk shtyhen më. Ajo vonë me këtë mënyrën e larjes, po ajo ka një mundësi me tregu se ka mbet diçka të ajo është me pranu sfidën e zgjedhjeve, pra me vazhdu testimin, ai po e teston, pra durimin qytetar, edhe me këto ngushje që po i bën, edhe me insistimin që me dhune, me polic, me mbajt parlament. Zoti Haradinaj, po si komentoni deklaratën e ambasadorit amerikan Greg Delawi, i cili realisht tha se janë opozita ata që nuk po e lejojnë qytetarin Kosovës që jetojnë paqe, për atë paqe që ka luftu sa edhe ka pas njerëz që kanë vdek për atë paqe. Për këtë lirin, realisht edhe paqen që e kanë sot. Na i mirëpreshim interesimin e përfaqësuesve të Amerikës, gjitha niveleve, të ambasadorit për një Kosovë që ka demokraci. Ne kemi pikpamjet tona se demokracia është dëmtuar me mënyrën që marr vendimet për 2 marrëveshje. Po ashtu mendojmë se mos reflektimi, pra pikërisht duke mos lavdruar asnjëherë metodat tona të veprimit, se metodat tona në parlament nuk janë me u lavdruar, na jemi mburr me to, por duke pa mos reflektimin e qeverisë Mustafa Thaçi pas vendimit gjykatës kushtetuese, vërtet jemi të shqetësuar. Këtë shqetësim e shprehen qytetarët, numri i madh i tyre, që e bojnë quorumin, që e bojnë sovranin. Pra në këtë rast unë mbesh me kërkesën e qytetarëve të 17 shkurtit që ne kemi shkarku këtë qeveri. Zoti Haradinaj, çka tutje? Ju keni dhënë ndërheqje nga mandati i deputetit, çka tutje? Unë kam detyrat e mia si qytetar, edhe jam kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, pra Aleanca dhe unë mbesim e fuqishëm të angazhuar me kundërshtu, po e them tash me të vërtetë, po e them me bindje time në këtë regjim. Pra është regjim, nuk s'ka më pamjet një qeveri në demokraci
zhvillimet e sotme. 2 herë ja kam dhënë shansën Kosovës tani sfundi, edhe zoti Thaqi dhe kolegëve tjerë me gjetë dalje. Hera e parë ishte me takimin të presidenti, ajo e vërtet si shkoi cinizmi i pjesëmarrësve aty. Pas takimit, hera e dytë ishte me një takim mrekullueshëm, pra me një protestë mrekullueshme me 17 shkurt, në vend që të shfrytëzohet një ngjarje e tillë, aq e mirë ditën e pavarësisë dhe gjithë ata njerëz në shesh për me marrë vendimet e duhura, me dalë prej ku jam, cinizmi i tyre spondalet, pra vërtet qytetarët, korrumi, vërtet sovrani, do t'i detyron ndërheqje këtë regjim, do t'a detyron. Zoti Haradinaj, një pyetje të fundit, cila është zgjidhja? A janë zgjedhje? Po, si qëllim, na nuk janë zgjedhjet si qëllim, po janë si mënyrë tani me dalë prej ku jem. Në krizë nuk jemi të përfshim vetëm klasha politike, po janë të shqetësuar qytetarët e vendit, do t'ja japim atyre të drejtën me vendos kush do të vendos për Kosovën në këto momente krize. Pra duke i ofruar qytetarëve mundësinë me votu, u ofrojmë aty në mundësinë me vendos ata si ditët nga zgjidhja, nga kriza e tashme. Për këtë arsye na i mendojmë, edhe pse janë sfidë zgjedhjet, nuk janë zgjedhje diçka e lehtë për shoqëri edhe diçka që duhet më ndodh çdo etapë, mirë po për etapën ku jemi zgjedhjet janë zgjidhja. Zoti Haradinaj, faleminderit për kohën që keni gjetë. Kushtrim kaq kishim nga selia e Aleancës për Armërinë e Kosovës, po ja kalojmë lindjen tek ju. Kosovë, faleminderit shumë, nëse jemi ende në lidhje të drejtë për drejtë, le ta bëj një pyetje të fundit për zotin Haradinaj, marr parasysh qëndrimit shumë rigoroz dhe shumë të ashpër të ambasadorit të Shtetet Bashkuara të Amerikës Greg Dalloway. A rrezikon kjo opozitë ose AK, zoti Haradinaj, po e quaj kështu të prishet me ndërkombëtarët? Zoti Haradinaj, një pyetje të fundit nga studio, nga Kushtrim Sadiku. Dhe më thonë, qëndrimi i zotit Dalloway ka qenë goxha i ashpër, po them në deklaratën që ai e pati në hollin e Kuvendit të Kosovës, ishte goxha ashpër karshi opozitës. A rrezikon që AK-ja, zoti Haradinaj, po dhe komplet opozita të, po them, prishet, të i prish marrëdhëniet me ndërkombëtarët, me mes ndërkombëtarë në Kosovë? Ende s'kam pas rast me pa këtë qëndrim, po për ne nuk është e habitshme qëndrimi që përdorimi i gazit ose incidente të dhunshme ose veprimet e këtilla janë pa pëlqyeshme, pra ne e kuptojmë këtë, në fakt nuk janë pëlqyeshme as për ne, ato jemi detyruar me ra asaj rruge, me shpëtu vendin nga marrëveshjet që janë të rrezikshme. Qeveria e Kosovës, Mustafa tha që kjo qeveri e ka sulmuar Kosovën, pra agresion ka bërë në Kosovë, agresion territor përmes demarkacionit në malin e Zi, me sulmu territorialisht një vend, edhe ka bërë agresion në kushtetutën, sovranitet përmes bashkisë komunave. Aleanca dhe unë jemi të vendosur kundërshtimin, jo vetëm këtyre marrëveshjeve, por edhe në ndërheqjet e kësaj qeverie për këto veprime, duke shpreh konsiderat, po them edhe një herë, për shqetësimin që i shpreh ambasadori edhe gjithë zyrtarët tjerë për mundësinë që gjendja në vend ose me askalu, ose për mundësinë që prej Kosovë me shku lajme jo të mira. Pra ne jemi të interesuar me të i kalu këtë gjendje, pikërisht për këtë kam shkuar në takimin e liderëve politik, ku kam propozuar zgjidhjen që edhe presidenti mu zgjidhet direkt, e jo me insistu me çdo kusht me u trafiku një president i zgjedhur me policë ose në forma çfarë po shohim parlamentin e sotëm, por edhe popullit më dhon mundësia qytetarëve me vendosë si do të jetë ardhmja e Kosovës përmes zgjedhjeve. Megjithatë rrezikut që ti prishni marrëdhëniet me ndërkombëtarën nuk i frikoni? Shiqeni, na nuk e shohim atë si rrezik fare, ne mendojmë se përkushtimi ynë për Kosovën është i qëndrueshëm, edhe ne punojmë për një Kosovë euroatlantike, edhe jemi të vendosur në kundërshtim jo vetëm të këtyre temave, po edhe kësaj qeverie deri në ndërheqje. Faleminderit shumë zoti Haradinaj. Kushtrim, po e kalojmë linjen tek ti dhe me kaq po e përfundojmë intervistën me zotin Haradinaj. Faleminderit shumë, falenderoj zotin Haradinaj për gatishmërinë për të folur drejt për së drejti për ekranin e Klan Kosovës. Isha me Kosovë Gjoci, gazetar në Klan Kosovës, i cili ka zhvilluar një intervistë me Ramush Haradinaj mu pas momentit, pas ndërmarrjes së një veprimi, po e quaj kështu të pashembullt, nëse i referohemi liderëve politik, ka dhënë dorëheqje të parevokueshme nga pozita e deputetit të Kuvendit të Kosovës, nga i zgjedhuri i popullit. Sipas Haradinajt, një vendim i tillë është
personal dhe është po e quaj kështu, është i nxitur nga zhvillimet e sotme në kuvendin e Kosovës, cilat sipas Haradinajt kanë qenë të përfshira me dhunë dhe elemente jo demokratike. Por kur i rikthehemi po e quaj kështu, kur i rikthehemi zhvillimeve nga fillimi e deri në këto momente kur kuvendi i Kosovës ende po zhvillon punimet, le të shohim se si u hodh fillimisht gazi i lotësielës në kuvendin e Kosovës, si u hodh gazi i lotësielës, kush ishte deputeti i cili fillimisht hodhi gazin e lotësielës, si pasoi më tutje me 2 raunde të tjera të hedhjes së gazit të lotësielës. Le të ndjekim këto pamje nëse i ka gati e regjia, le të ndjekim pamjet e hedhjes së gazit të lotësielës në momentin kur Kadri Veseli, kryekuvendari i Kosovës, po bën të thirrje për votimin e një deklarate të përbashkët që dënon vendimin e gjykatës serbe për dënuar 2 deputet kuvendit të Kosovës që kanë qenë pjesë e brigadës 138 Agim Ramadani ushtrisë kombëtare të Kosovës. Ky është momenti i parë kur hidhet gazi i lotësielës. Dhe realisht sot deklaratash këso zhvillimesh kanë qenë gjatë gjithë kohës në kuvendin e Kosovës deri në momentin kur sigurimi i kuvendit ka nxjerrë jashtë deputetët e opozitës, shumicën e tyre që kanë qenë pra të përjashtuar. Të rikujtoj edhe një se vetëm Ilir Deda, deputeti i vetëvendosjes, dhe Fatmir Limaj, kryetari i nismës, njëkohësisht deputet i këtij subjekti politik, nuk janë të përjashtuar nga masa Kuvendi i Republikës Kosovës shpreh shqetësimin për forcën e gjykatës është Enver Hoti në këtë moment, deputeti i nismës i cili raportohet jetë arrestuar më vonë bashkë me Donika Kadaj, Bujupi dhe Besa Baftiun, edhe Shqipe Pantina është raportuar të jetë arrestuar, njëkohësisht ashtu edhe Teuta Haxhiu. Kur i rikthehemi studios, po besoj do shkojmë edhe me deklaratën e zotit Thaçi, zëvendës kryeministrit të parë të Kosovës, i cili qëndrimin e tillë të opozitës, veprimet e tilla të opozitës i ka quajtur primitive dhe të dëmshme për imazhin e shtetit të ri evropian. Thaçi ka komentuar edhe deklaratat që i kishte dhënë pas protestës së orës 16, pra asaj konferencë ku ka dalë bashkë me Isa Mustafën, dhe ku ka përdorur një fjalor pak a shumë, po e quaj kështu më të ashpër. Le ta ndjekim zëvendës kryeministrin e parë të Kosovës, Hashim Thaçi, si komentoi qëndrimet e opozitës. Asnjë rrethon ne nuk kemi provokuar. Ju gjithë janë dëshmitar se kush ka hedhur gaz lotësielës dhe kush ka hedhur molotov. E di se është krijuar një pretendim keq interpretues nga deklarata e ime prej të 3 eprorëve opozitar. Unë dëshiroj të potencoj dhe sëroj se në asnjë rrethon nuk do të provokohem, përkundrazi ne kemi qenë shumë vullnetit mirë, edhe sot 2 prej tyre i poshtë diskutuam privatisht shumë mirë, po pa nashim kjo politik, po so kjo politik. Prandaj mesazh unë shpreh keqardhje ndaj çdo qytetari që ka pasur ndonjë keq kuptim nga deklaratat e mia. Deklarata ime ka qenë kryeput drejtuar 3 krerëve apo eprorëve opozitar. Qëndrimet e mia janë shumë qarta, ne do të punojmë për shtetin e Kosovës, për stabilitetin e institucioneve, fuqizimin e tyre, implementimin e agjendës, dhe qëndrimet tona janë shumë qarta edhe në raport me opozitën. I ftojmë për dialog, i ftojmë për mirëkuptim, i ftojmë për bashkëpunim, nuk do të rriqemi për asnjë centimetër nga agjenda jonë konsoliduese, shtetformuese dhe euroatlantike. Faleminderit shumë. Gjithë janë dëshmitar se kush ka hedhur gaz lotësielës dhe kush ka hedhur molotov. E di se është krijuar një pretendim keq interpretues nga deklarata e ime prej të 3 eprorëve opozitar. Unë dëshiroj të potencoj dhe sëroj se në asnjë rrethon nuk do të provokohem, përkundrazi ne kemi qenë shumë vullnetit mirë, edhe sot 2 prej tyre i poshtë diskutuam privatisht shumë mirë, po pa nashim kjo politik, po so kjo politik. Prandaj mesazh unë shpreh keqardhje ndaj çdo qytetari që ka pasur ndonjë keq kuptim nga deklaratat e mia. Deklarata ime ka qenë kryeput drejtuar 3 krerëve apo eprorëve opozitar. Ritheksoj, deklarata ime ka qenë drejtuar ndaj 3 eprorëve opozitar dhe shpreh keqardhje ndaj çdo qytetari që mund të ketë sjellur apo mund të ketë keq kuptuar atë deklaratë time. Ata janë kërcënuar edhe më erdhën ndaj kryeministrit, edhe ndaj meje,
Prandaj unë nuk do t'ju qesëm kafe, kena mujtë mi prit me çaj, kështu që s'ka pos. Rakis kena mujtë mi qitë se na se përdorëm, kështu që... Në momentet e fundit zoti thaçi edhe në humor të mirë. Në studion e Infomagazines për ta kontekstualizuar gjithë këtë zhvillim në Kuvendin e Kosovës kam ftuar drejtorin e informacionit në Klan Kosova, Gazmend Sylën. Gazmend, përshëndetje, mirë se erdhe në studion e Infomagazines. Mirë, se po gjej ty, faleminderit që më ke thirrë. Po besoj që do kemi çfarë të flasim, ka patur një mori zhvillimesh në Kuvendin e Kosovës, por le t'ja japim fillimisht shtafetën, po e quaj kështu, gazetarëve të Klan Kosovës, cilët janë në terren dhe cilët gjatë gjithë ditës sot kanë raportuar mbi gjitha zhvillimet brenda dhe jashtë Kuvendit të Kosovës. Në Kuvendin e Kosovës gjendet Lirim Mehmetaj. Ai do zhvilloj një intervistë me një nga deputetët e Kuvendit të Kosovës, do e kaloj lidhjen tek Lirimi. Lirimi le ta bën vetë prezantimin, po e presim me padurim të shohim se me kë është, po duket se është me zotin Arben Gashi, deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Lirim, lidhja për juve. Përshëndetje kushtrim, përshëndetje gjithëve në studio, mysafirëve. Jam këtu para hyrjes së kryesorit të Parlamentit të Kosovës, bashkë me deputetin e Lidhjes Demokratike Arben Gashin, dhe me cilin do të diskutojmë dhe do të flasim për zhvillimet e sotme. Edhe sot, siç e kemi pa më herët, pat gaz në Parlamentin e Kosovës, po ashtu pat arrestim, largim me forcë deputetëve të opozitës. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma. Trigashi e pa edhe sot pat eskalim të situatës, gaz lotësielës përsëri çrregullim të seancës, themin në këtë formë. Si komentoni ju në përgjithësi, cili është opinioni juaj i përgjithshëm për këto zhvillime? Unë pres se kjo të jetë seanca e fundit ku opozita do të bëjë veprime brenda kuvendit. Me sa pashur në zhvillimet edhe mënyrën se si u sollën, ata harxhun gjithë potencialin e tyre dhe kaq është ajo që mund të bën kuvend. Po nuk kemi ndonjë qëndrim se do të ndrohet forma. Megjithse se disa e keni dëgjuar lajmin që Ramush Haradinaj ka dhënë ndërheqjen nga mandati i tij si deputet. Në situatë hipotetike ku do të japin gjithë deputetët e opozitës ndërheqje nga mandati i tyre, çfarë do të mund ndodhte? Do të ndodhte se do të vinin deputetë që janë në pritje, domethënë zëvendësohen me deputetët që janë në radhë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka për detyrë ligjore dhe kushtetuese që të zëvendësoj me deputetë që janë në pritje. Ndërsa veprimi politik zoti Haradinaj është një veprim politik personal, cili unë respektoj dhe nuk kam koment për të. Po edhe nëse do të vinin deputet pritje, ata do të ishin deputet të opozitës, apo jo? Cilët me siguri se do të pranojnë, do të ishte politike përgjithshme e tyre. A ka ndonjë precedent jo se jo, po apo është rregullore as kushtetuta se si veprohet tutje? Zëvendësohet, ata e marrin mandatin, e bojnë betimin, nëse nuk e marrin mandatin, dhe nuk e marrin betimin, vazhdon me tjerë që janë në pritje. Dhe derisa të soset numri total i 190 kandidatëve nga lista. Atëherë? Dhe nëse asnjëri prej tyre nuk i don mandatet, atëherë hym në një paqartësi kushtetuese për cilën duhet një interpretim ose krijimi një precedenti dhe mbi bazën e këtij precedenti gjykata kushtetuese duhet të jap vendim. Por Kushtetuta e Republikës Kosovës thotë në mënyrë eksplicite Kuvendi i Kosovës ka 120 deputet. Nuk mund të ketë 90 deputet. Opinioni juaj, kënd e bëni ju përgjegjës për gjithë këtë ngjarje? Qëndrimet janë statike si të opozitës ashtu edhe të qeverisë. Para pak çastës kishte një prononcim për media të kryeparlamentarit Katri Veseli, ai tha që do të vazhdohet me seanca, nuk e kemi ndërmend të ndalemi dhe përsëri ka ftuar për dialog. Po unë nuk jam këtu për me vendosë se kush është përgjegjës dhe kush. Opinioni juaj. Për ngjarjet në kuvend, përgjegjësi kryesor është opozita, menaxhim shumë i dobët nga zoti Veseli, ndërsa për arsyet që kanë shkaktuar ngjarje, të paktën arsyet politike të artikuluara nga opozita, normalisht përgjegjësia i bën qeverisë, domethënë është komplekse situata dhe në kompleksitetin e tillë është vështirë me vendosë se cili do të jetë ose cili është përgjegjësi politik ose përgjegjësi faktik i ngjarjeve që janë zhvilluar. Por mbi të gjitha situata e cila po zhvillohet në kuvend është e papranueshme dhe mendoj se është situata e fundit ku deputet tërhiqen zvarr ose hedhin gaz lotësielës ose bëjnë veprime të tilla, nuk mund durojmë Kosova veprime të tilla. Besoj se opozita nuk do bëjmë veprime të tilla, duke pa edhe rastin e zotit Haradinaj dhe raste tjera, mendoj se kjo është fundi. Ju keni një qëndrim neutral, në kuptimin që ju nuk jeni përdhu në parlament, mirë po as nuk e votoni për president Hashim Thaçin, siç nuk keni bërë edhe me kryetarin e partisë tuaj për ta votuar për kryeministër. A ka domethënë një grup të disa deputetëve që kanë këtë qëndrim? A keni provuar ju të krijoni ndoshta një mini grup i cili do të jepte një zgjidhje?
Unë mendoj se qëndrimi im nuk është neutral. Është qëndrim politik i artikulum dhe i sakt. Nuk mendoj se duhet me kriju grupe, deputet kanë mendimin dhe qëndrimin e tyre, por duhet mos ngatrohen teza, çka është mos votim, çka është votim për kandidatin tjetër, çka është pjesëmarrje në seancë dhe mos pjesëmarrje në votim, çka është mos pjesëmarrje në seancë, do të thonë ka formalitete ndryshme të cilat pritet të shifet se si do të zhvillohen. Besoj javën e ardhshme kur do të hyjnë proces zgjedhja e presidentit. Ishta një pyetje që nuk ka lidhje me sa në ditën e protestës, pasi që përfundoi protesta, zëvendësi kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha se ata që protestuan u larguan me bësh në shal, po nëse do të vinin s'do t'i prisnin me kafe. Si e komentoni këtë opinion? Për çfarë kishte fjalë? Di se janë fjalë të mirë, po opinioni juaj rreth tyre. Sigurisht nuk ishin fjalë të një kandidati serioz për president. Faleminderit. Kushtrim po ju dëgjoj shumë pak dhe shumë dobët, kjo ishte e gjitha me deputetin e Lidhjes Demokratike Kosovës Arben Gashin. Dirim, faleminderit ty, falenderoj edhe musafirin që e kishe në studion tënde të hapur, nëse ke lidhje tjetër, mos hezito ta kërkosh. Unë tashmë jam drejt për drejt në studion e Info Magazines, jam me Gazmend Sylën, do i komentojmë zhvillimet e sotme në kuvendin e Kosovës, zhvillimet që po vazhdojnë edhe më tutje, pra kuvendi i Kosovës po vazhdon edhe më tutje me punimet pa prezencën e opozitës. Opozita ka ftuar një protest tjetër në momentin kur tjetë çështja e presidentit në pyetje, ose do të vazhdohet me 27 shkurt, ashtu si që ishte paralajmëruar. Në ndërkohë që po ndjekim dhe do të ndjekim duke komentuar drejt për së drejti me Gazmendin, do i ndjekim edhe pamjet e nxjerrjes jashtë të deputetëve të opozitës, ka qenë pjesa më dramatike, pjesa e Fisnik Ismailit, pra deputetit të lëvizjes vetëvendosi, i cili është dukur një kafshat e rëndë për ata pjesëtarët të sigurimit, cilët kishin tentuar ta nxjerrin jashtë si rrjedhoj ose si konsekuencë e një vendimi të kryesisë kuvendit. Ndërkohë që ndjekim pamjet, unë do vjoj me pyetje për të ftuarin tim Gazmend Sylën, si komentohen këto pamje në kuvendin e Kosovës. Sesioni pranveror nisi jo mirë. Mendoj që janë dy imazhe jashtëzakonisht të këqija që sot janë pa gjithandej prej kuvendit Kosovës, edhe po e them me bindje të plotë që nuk ndihem as pak mirë që i takoj një vendi që ka një kësi kuvendi. Është kjo që po e shohim tashti, nxjerrja zhagaz me gjithë këta policë, një deputeti është turp për shtetin. Një turp i madh, një imazh jashtëzakonisht i keq që lansohet ndërkombëtarisht. Dhe pamje edhe më e rëndë për mua është imponimi që i bëhet kryetarit kuvendit Kosovës që të punoj me një gazmask në kokë. Kjo është absolutisht e papranueshme, kjo është totalisht e dëmshme për vendin dhe është një imazh, po e them edhe njëherë, një fotografi që shkon gjithandej botës dhe që tregon se personi që e ka gazmaskën në kokë është kryetari i kuvendit Kosovës, është diçka që unë nuk e ka bërdi as pak lehtë. Pra është, po e them, po e përsëris, jam ndjerë jashtëzakonisht keq dhe jam ndjerë i turpëruar që i takoj që kam në shtetin tim një kuvend këtij. Gazmendi ka përcjellur për një kohë gjatë edhe si gazetar zhvillimet në kuvendin e Kosovës, por ne jemi këtu për t'ju dhënë njerëzve shikuesve informacionin, do e komentojmë edhe më tutje gjitha zhvillimet dhe do i komentojmë më në detaje, gjitha pamjet, që nga gazi lëcilë, që nga hedhja e gazit lëcilë, deri tek dorëheqja e zotit Haradinaj, tek qëndrimit e zotit Thaçi, por tek ajo pjesëmarrje e zotit Deda, si deputeti vetëm opozitari, cili mori pjesë megjithatë kur nisi seanca pa opozitën dhe ishte jashpër ndaj dy palëve. Kronologjikisht, si ndodhi gjithçka, si erdhi gazi lëcilës, deri tek lajmi i fundit, deri tek dorëheqja e zotit Haradinaj. Linda Dedinca ka përcjellur edhe e ka bërë gati një kronik për të na sjellë neve të rikapitulluar gjithçka ditën deri në këto momente, për të rikthyer më pastaj me Gazmendin në komentimin këtu live. Sezoni i ri, por procedurat janë të vjetra.
Asnjë nga deputetët nuk mund të hyjë në kuvendin e Kosovës pa iu nënshtruar kontrolleve të detajuara. Por, para ballafaqimit me sigurim me skaner, deputeti vetevendosjes Albin Kurti derisa po vinte në kuvend, u përball me diçka që zakonisht e bënin kolegët e tij nga vetvendosja. Ky veprim befasoi opozitarët. Madje Pali Lekaj mendoi se gjithçka u bën nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Mirpo vetë Kurti tha se vezët ndaj tij u gjuajtën nga 2 persona që bashkëpunuan me policin. Policia reagoi në marrëveshje. Së pari i la që të hynë, i la që të më gjuajnë dhe më pas kinë se e zuri njërin prej tyre. Por kjo nuk është problemi. Mos më thua që është me marrëveshje edhe ju kur t'i gjuni me ve dhe nuk reagoj. Absolutisht jo. E derisa po mblidheshin deputetët opozitar, ata të pozitës tashmë kishin zënë vendet e veta në sallën plenare. Në vend janë edhe policia që kishin krijuar kordonin që ndan kabinetin qeveritar me pjesën e deputetëve. Kështu seanca e paralajmëruar në orën 10 nisi me 50 minuta vonesë. Po sa filloi ajo, Kadri Veseli i zgjati dorën kryetarit të vetevendosjes Visar Ymeri. Ky veprim u duar troket. Ymeri kërkoi që të dalë në foltore e Veseli ja lejoi. Siç e keni parë të gjithë, ka një lëvizje shoqërore tashmë jashtë që insiston në largimin e këtij regjimi. Një lëvizje e qytetarëve sovran, të cilët janë pa bishta. Ata brohorasin në mbrojtjet e Republikës e nuk u lërinë. Por pa të lashe nuk kaloi fjalimi krye kuvendarit. Gazi u rikthye në kuvend. Bazneri 65.1 kushtetues. Ata e hodhën shqipe pantina e vetevendosjes e Enver Hoti nismës për Kosovën. Pavarësisht kësaj, kryeparlamentari tentoi ta vazhdoi seancën, ku edhe arriti të miratoi rezolutën kundër dënimit të ish pjesëtarëve të UÇK-s nga një gjykatë në Serbi. Ju lutem. Për shkak të përhapjes së gazit, Veseli kërkoi 5 minuta pauzë. Këtë sjellje zëvendës kryeministri Hashim Thaçi e quajti primitive e të shëmtuar për demokracinë e Kosovës. Ndërkohë tha se fjalimi i tij së mërkurës nuk ishte i drejtuar ndaj protestuesve, por ndaj 3 liderëve opozitar. Deklarata ime ka qenë kryepot drejtuar 3 krerëve apo veprorëve opozitar. Por provokim për opozitarët është edhe thirrja e seancës. Nuk mund të vazhdojnë të insistojnë marrëveshjet e dëmshme, tani me të konfirmuara si të tilla edhe nga gjykata të provojnë përsëri të jetësojnë dhe të zbatojnë. E pengimin e seancës Enver Hoti tha se e bëri me qëllim. Me dijet plot, me bindjet plot se jemi në interes të mbrojtjes së vendit dhe të Republikës. Ne jemi këtu të gjithë të bashkuar për të kryer detyrat e tyre. Kështu pas pauzës deputetët u rikthyen në kuvend e u mendua nisja e punimeve. Por ishin sërish opozitarët që e pamundsuan zhvillimin normal të saj. Këtë radhë Mytaher Haskuka i vetevendosjes hodhi gaz në kuvend. Pavarësisht kësaj, Kadri Veseli nuk ndali thirrjet që seanca të vazhdoi. Kisha lutë deputetët si mujnë me qëndru, do të qëndrojmë në sallë. Një nga policët ja ofroi edhe gazmaskën, por e largoi atë kur ul në karrigën e deputetëve që po qëndronin në sallë. Aty ju ofrua edhe qumësht. Kështu u provua edhe një herë rikthimi i punimeve në kuvend, por prap u pengua në mënyrë të njëjtë. E pas këtyre veprimeve nisi dhe largimi i deputetëve opozitar nga salla. Kundërshtia erdhi nga ta. Në këtë situatë opozitarët u larguan me forcë. Fisnik Ismaili ishte ai që kundërshtoi më së shumti. Sidomos kur pa se një nga policët ishte i njohur për të. Ky është Bashkim Spahiu, është ai polici i cili në protestën mërdarës 2012 kur kam qenë i lidhun, më pashtri në veturë dhe më paty përmi më ka këcy me 2 kontë. Ismaili reagoi edhe kur pa në tokë Albulena Haxhiun, e cila u rrëzua gjatë përplasjes me punëtorët e sigurimit. Nuk po gjej fjalë në vokabularin tim të përshkruaj gjendjen në kuvendin e Kosovës në bazë këtyre pamjeve, në bazë të Fisnik Ismailit, pamje që i ndoqa më herët, por edhe gazi Lëcjelës që po heri përsëritet atje dhe të kuvendit si një arene përplasjes ndërmjet deputetëve të njerëzve tjetrës palë, por edhe
të deputetëve në raport me autoritetet e sigurisë. Gaz, kur i komentoj gjitha këto zhvillime që për logjikën e shëndosh nuk kanë rezon, po quhe a gjetën ndonjë zë të arsyes sot në kuvendin e Kosovës, paktën nga ajo që e ke ndjekur dikush të ketë folur arsyeshëm për një situatë tillë. Po, thënë drejtën, neve nuk na ra të dëgjojmë shumë zëra aty, përderisa kishte një fillim të punimeve dhe një ndërprerje të menjëhershme. Edhe kur ka kësi zhvillimi, mungojnë zërat e arsyeshëm. Sikur të kishte zërat e arsyeshëm, nuk do të vinë këto ngjarje të cilat e bën vendin hor para gjithë qytetarëve të vet, ku vendin faktikisht edhe politikanët edhe para të huajve. Pikrisht është mungesa e zërit të arsyeshëm ajo që po ndodh në vendin tonë, që prej fillimit të sezonit vjeshtor të parlamentit, pas kthimit nga pushimet verore, edhe ky kuvend nuk i është kthyer normalitetit asnjëherë. I është kthyer në momente të caktuara dhe atë në forma të habitshme me punime gjys mistike, gjys më të fshehura në atë sallën tjetër. Besoj që dikush duhet të rezonoj këto ditë edhe për një mend ta gjej arsyen e vërtet, edhe të ulet edhe të bisedoj edhe të bëj atë që e tha edhe zoti Gashi pak më herët, që beson se kjo është hera e fundit që gjëra si këto ndodhin në kuvendin e Kosovës. Pse? Besoj... Le të ndalemi këtu, le ta analizojmë këtë. Nga kjo situatë që shohim, zotin Hoti e kemi në fokus, Enver Hotin teksa po e ndez gazin lëcias, mos komunikimi, fjalori i ashpër edhe i zotit Dellavi në raport me opozitën. Qasja e opozitës po e quaj kështu përjashtuese dhe mbase edhe refuzuese ndaj thirrjeve të ambasadorit amerikan, a e ka shterur secilën formë të komunikimit në kuvendin e Kosovës, apo rrezikon Kosova realisht që këtë përplasje ta bardhë në rrugë? Nuk e besoj që kjo është ajo çfarë mund të ndodhë. Unë e shoh shumë të rëndësishëm aktin e sotëm të dorëheqjes së zotit Haradinaj nga posti i deputetit. Besoj që është shumë rënd për Kosovën dhe për kuvendin e saj që t'i mungoj një njeri sikur zoti Ramush Haradinaj. Një njeri i cili gati që 20 vjet ka bërë çmos për këtë vend, edhe sot detyrohet të heqë dorën nga pozita që e tha edhe vetë në intervistën ekskluzive me Kosovën më herët, nuk mund t'i mbrojë më interesat e zgjedhësve të vetë në një kuvend edhe në një formë çfarë po zhvillohen punimet e kuvendit. Por besoj, të paktën është mendimi im, që zoti Haradinaj ka qenë dashur ta bëjë këtë veprim më herët. Të largohet. Ju keni menduar që zoti Haradinaj nuk duhet ta asoconte me gjithë Unë mendoj që është jashtëzakonisht pamje e rëndë për zotin Haradinaj që të kontrollohet nga një policë i sigurimit në kuvendin e Kosovës në çdo detaj trupit të tij. Zoti Haradinaj nuk e ka lejuar këtë as në kohën më të rëndë për vendin, kur i është kërcënuar edhe jeta e tij personale dhe familjes edhe qytetit të tij edhe krejt Kosovës. I ka rezistuar një diçka e tillë dhe tash duhet të nënshtrohet një kontrolli i rigoroz të sigurisë në kuvendin e shtetit të tij për cilën ai ka luftuar aq shumë dhe ka punuar aq shumë. Por në anën tjetër unë nuk e besoj që zoti Ramush Haradinaj është një personalitet i cili duhet të jetë i pranishëm në vendet ku fishklohet me filikaqën kuvendin e Kosovës. Nuk është filikaqa për zotin Haradinaj. Nuk është gazi lotësjellës për zotin Haradinaj. Zoti Haradinaj nuk ka hedhur gaz lotësjellës. Për atë sa e di unë në gjithë këto. Po, mirë, prandaj unë po them që ka qenë dashur të largohet më herët. Është shumë më e arsyeshme veprimtaria e zotit Haradinaj, opozitare totalisht karshi kuvendit dhe qeverisë jashtë kuvendit, se sa pjesëmarrja në një opozit parlamentare e cila bën veprime çfarë ka bërë deri tash. Nuk është fundi i botës dhe është shumë më e civilizuar dhe shumë më arsyeshme, po e përsëris. Veprime totalisht jashtë parlamentit, ka shumë e shumë vende në botë në cilat opozita largohet krejtësisht, nuk merr pjesë fare në punimet e kuvendit. Dhe duke vepruar kështu, atëherë e gjithë bara e përgjegjësisë për funksionim jo normal të kuvendit mbi pushtetin.
Edhe gjithë... Le të ndalemi pak të pushteti gaz. Si u duk reagime i zotit Thaçi sot? Zoti Mustafa nuk është deklaruar për mediat, rekujtojmë edhe njerë, zoti Veseli ka qenë i pranishëm, kur ka pyetur drejt për së drejti opozitën, a jeni për një Kosovë, për një shtetë Kosovës, ose për bashkim kombëtar. Në fakt, kur i është referuar, pak a shumë komunikimi ndërmjet AK-s dhe lëvizjes vetëvendosjes. Zoti Thaçi sot ka shpjeguar një pjesë deklaratave që i kishte pas protestës, por njëkohësisht i ka quajtur primitive këto veprime të opozitës, ashtu si kundër që ka ftuar opozitën tulet në tryezë dhe dialogoj. Kështu kanë qenë thirrjet edhe të zotit Arsim Bajrami, dhe zotit Enver Hoxhaj. Po ne po hasim në deklarata pak a shumë kontradiktore të liderëve institucional të vendit këto ditë e fundit. E dim shumë mirë, zoti Thaçi, çfarë tha para 2 ditëve, një deklaratë befasuese që sikur që e tha edhe zoti Gashi më herët, nuk do duhej të ishin pjesë e një aso shprehje që përmendet i vokabularit të një pretendentit fuqishëm për postën e presidentit të vendit. Edhe një ditë më vonë, zoti Thaçi i zbut absolutisht deklaratat e tij, ndërkohë që prap sot kthehet me deklarata që sigurisht nuk ishin të ashpra si 2 ditë më herët, po prap, domethënë, ishin goca keqe. Diskursi i deklaratave të sotme nuk është i njëjtë me atë të djeshme. Zoti Thaçi është një kandidat shumë serioz dhe megjithëse shumë të mëdha të bëhet president i vendit. Edhe ai duhet ta përgatisë veten. Edhe duhet ta përgatisë edhe opinionin që në postën e presidentit të vendit është duke ardhur një person i cili dal nga dal por niset të shfaqet si ai që e kërkon edhe kushtetuta. Person unifikues në Kosovë. Zoti Thaçi absolutisht në këto momente nuk e ka obligim të jetë si kandidat, por në momentin kur zoti Thaçi bëhet president, atëherë ai absolutisht nuk guxon që të dalë një opinion me këto deklarata. Dhe duhet të ketë një ndryshim radikal ndërmjet Thaçit aktual dhe atij Thaçit që potencialisht mund të bëhet president. Çfarë ka ndodhur jashtë kuvendit të Kosovës? Jashtë kuvendit të Kosovës ka patur protestë që ka qenë kryesisht e fokusuar tek mbështetësit të opozitës. Mbështetësit të opozitës deri diku rreth orës 3:30 ose 4 kanë qëndruar jashtë ndërtesës së kuvendit në përkrahje të opozitës, opozita e cila bën thirrje, e cila ka ndërtuar një kauz 2 pikëshe dhe e cila kërkon llogaridhënie nga qeveria, kërkon rrjedhimisht dorëheqjen e qeverisë. Ka patur me një moment fërkim, por duket se nuk ka qenë sikur herëve të kaluara. Protesta është ndalur me një vendim të opozitës bashkuar ose të lëvizjes vetëvendosje, po e quaj kështu për arsye se zoti Kurti ishte ai i cili e konfirmoi një lajm të tillë. Çfarë ndodhi jashtë kuvendit të Kosovës? Ndjekim bashkë për të rikthyer përsëri këtu. Ende pa nisur seanca parlamentare e thirrur për të premten, policia po bëhej gati. Arsye për këto masa sigurie ishte protesta e thirrur nga opozita, që pritej të fillonte me të nisur mbledhja e kuvendit. E më pas ky vend u mbush me qytetar, të cilëve nuk ju munguan parullat antiqeveritare. Për t'ju prirë qytetarëve protestues përballë kuvendit erdhën edhe drejtues të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ahmet Isufi Esmail Latifi. Isufi, sikurse kolegët opozitar, po i kërkon qeverisë ta lëshoj postin. Kjo qeveri para 6 muajsh është sinjalizuar që të mos i nënshkruaj marrëveshjet. Nuk kanë marrëvesh. Atëherë tani është momenti kur duhet të shkojnë bashkë me marrëveshje. Çdo qeveri që vjen pas kësaj qeverie do të jetë e kujdesshme. Për krahësve të opozitës që po prohorisnin kundër qeverisë, ju drejtua edhe nënkryetari i lëvizjes vetëvendosje Driton Qaushi, i cili akuzoi policinë se po provokon qytetarët protestues. Por provokimet nuk po përfundojnë. Siç po shohim sot, kemi një provokim të radhës nga eporët e policisë që me urdhra politik nxjerrin policët jashtë për të provokuar turben. Akuza të rënda për policinë e sidomos për drejtorin e përgjithshëm të tyre, pati ish avokati i popullit, tani pjesëtari i lëvizjes vetëvendosje, Sami Kurteshi. Nuk ka kriminal, qoftë edhe me emrin Shpend Maxhuni, Hashim Thaçi, që detyron popullin me i sulmu policët e vet, sepse
e dim ne se ju jeni mishi për top që ju kanë bo. Ju kanë bo mish për top. Edhe ju qesin. Rrinat tje lartë edhe thot eni se nuk ju presim me kafe. Sepse juve ju kanë ngarku me armë me i sulmu popullin. Situata e jashtë kuvendit u tensionua për shkurt, kur në ndërtesë të qeverisë hyri kryeministri Isa Mustafa. E një konflikt verbal me policinë e pati edhe antari i lëvizjes vetëvendosjes Sali Zyba, i cili edhe e kapi për krahu një polic. Momente gëzimje e brohoritje lavdije, në turn pati kur nga dritaret e kuvendit filluan të shfaqeshin deputetët opozitar. Entuziazmi u shtua më shumë kur deputeti i vetëvendosjes Recep Selimi i buzëqeshur valviti flamurin kombëtar para tyre. Në mesin e protestuesve që po kundërshtonin qeverinë e zgjedhjen e Thaqit president, nuk pati vetëm përkrahës të opozitës. Këtu pa flamuri Dardanisi Ibrahim Rugovës e pati edhe pjesëtar të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Na kena dalë me protestu kundër zgjedhjes së Hashim Thaqit president. Ekskluzivisht protesta jonë shkon për deputetët e tonë të LDK-s, të cilët e kanë marrë votën tonë edhe na i kanë tjetërsu. Me të dalë deputetët opozitar nga kuvendi, kësaj proteste i erdhi fundi. Ata thanë se protesta e radhës do të jetë me 27 shkurt, por e lanë të hapur mundësinë për tubime të këtilla në rast se kuvendi mblidhet për ta zgjedhur Hashim Thaqin president. Një zhvillim që nuk ka ndodhur më herët, Recep Selimi, deputeti i Lëvizjes Vetëvendosjes, është i arrestuar. Nuk ka ndodhur më herët, kësaj radhe ndodhi. Si komenton deklaratën e ambasadorit të Shtetit të Bashkuara Greg Delawi? Cila është procedura që Hashim Thaqin e bën president të vendit? Këto dy çështje do i diskutojmë pas pak, pas spoteve publicitare. Qëndroni me ne. Rikthehemi drejt për drejt në studion e Infomagazinës pas kësaj shkputje publicitare. Në këto momente të fundit do të tentojmë të japim përgjigje për dy çështje të rëndësishme. Njëra që ka qenë reagimi i ambasadorit amerikan Greg Delawi dhe tjetra si mund shkoj procedura e presidentit me një krizë të tillë politike pa opozitën brenda në sallë. Greg Delawi u shfaqi ashpër gazmend si asnjëherë më parë në këtë paraqitje. Shumë nervoz, por ka kritikuar drejt për së drejti tre liderët, zotin Haradinaj, zotin Nimeri dhe zotin Limaj. Ky zotnia e Amerikës bani shumë mirë që e tha ato që e tha dhe në mënyrën që e tha, edhe e kallëzoi me shumë nervoz se kanë e bani përgjecë për gjithë këtë situatë. Edhe dyqysh po kam shumë qef me besu që ky vendimi Haradinajt është një farë reflektimi pas deklaratave të zotit Delawi. Po shkak se ky Delawi tha që e din edhe ti edhe krejt ata shikues që na kanë pa gjatë gjithë ditës transmetimin ton direkt që para 17 vjetëve kosovarët kanë vujt për i grim lirie dhe atash po ata kosovarë nuk dojnë me pa vendin e tyne me kësi kuvendi që në një farë forme po jau ngulfat lirin që e kanë. Edhe prapë po e përsëris, po kam qef me besu që zoti Haradinaj ka reflektu pas këtij vendimi. Edhe sa i përket me shumë gjas, zoti Delawi e din se çka e pret vendin sikur të vazhdoj kjo lloj situate. Edhe për një men është një prognozë e zymt e zhvillimeve tashme politike në vend. Ne po ja afrohemi datës kur presidenti duhet jetë i zgjedhur. Telat e kusht funksionimit të shtetit janë me tensionin shumë më të lartë të punu tash edhe janë maksimalisht edhe 2 javë që ata mundën me bajt këtë tension. Po që se nuk zgjedhet presidenti edhe 2 javë, atëherë sipas gjitha dokumentave juridik, kushtetues, ligjor që i ka vendi, duhet me shku në zgjedhjet jashtëzakonshme. Po që se nuk zgjedhet presidenti deri më 5 ose 6 mars. Edhe po nuk u zgjedh presidenti, atëherë vendi rrezikon, po e them një lloj vakumi institucional. Në çfarë forme? Në formën që në momentin që nuk zgjedhet presidenti, mbetet edhe një muaj kohë që presidenti aktuale të mbetet në pushtet. Dhe kur presidenti aktuale e s'ka dhënë mandatin e saj, domethënë që është me 7 prill, atëherë automatikisht, nëse nuk ka një zëvendës që është zgjedhur në mënyrë ligjore, legjitime, kushtetuese, kuvendi i Kosovës shpërbëhet. Edhe çka është situata? Ka një vakum totalisht institucional në vend. Postën e presidentit nuk mund ta ushtrojë më një kryetar kuvendi që po ashtu është i shkarkuar. Edhe çka ndodh? Ndodh mbase situata më e keqe. Në një vakum institucional ku masej 2 palët mundën me aspiru me marrë, sepse asnjëna më nuk e ka legitimitetin me udhëheq shtetin.
Shpresoj shumë që kjo nuk do të ndodhë, se si do të gjendet mënyra për me zgjedhë presidentin, unë nuk e di, po këta njerëz që janë kuvend bojnë mirë, me kanë shumë kreativ edhe me gjetë një formë që me zgjedhë një president pa të lashet mëdhaja për vendin. Ne do jemi këtu në kohë reale për të raportuar mbi gjithë atë çfarë do të ndodhë. Gazmend, faleminderit shumë që ishe pjesë e infomagazines. Do shkojmë pjesën tjetër, po besoj të punojmë edicione tjera në lajmet e orës 20 mbi gjitha zhvillimet tjera. Me Gazmend Sylën isha në studion e infomagazines. Mirëmbëngjes.